Rikthehemi pjesën e tretë të fundit me zonjën Ledina Mandia, zëvendës kryeministre e pjesës teknike të qeverisë, le ta themi kështu. Zonja Mandia, ju thatë që jeni pjesë e një propozimi politik apo jo të Partisë Demokratike në opozitë dhe sigurisht prisni të vullnetin e saj për të parë se çfarë do ndodhë, një vullnet i cili pritet përcaktohet besoj të këtë të shtunë në zgjedhjen me zgjedhjet e reja, pra të kryetarit të kryetarit të rritë partisë. Megjithatë, mendoni që pyetje politike pak. Mendoni që dhe temi përvoja e futjes në kulm të një debatit fort politik të partisë tuaj në qeveri, apo në qeverisë, le ta themi, mund të kenë të ndikuar për mirë apo për keq tek mbështetësit e opozitës? Zoti Palla, unë jam një teknicienë. Po, tash, është pyetje e kam politike. Vota politike. Vota ime ka qenë akademike dhe kam qenë një profesioniste përse i përket mbrojtjes e interesave të shtetit shqiptar dhe përfaqësimit të tyre. Thash që u futa në implementimin e një marrëveshje të tillë për një të mirë publike, për stabilitetin e vendit dhe për të garantuar një klim për zgjedhje të lira për qytetarët shqiptar. Kjo ka qenë edhe ajo pse unë kam pranuar një pozicion të tillë. Do të më vinte keq në qoftë se ne kemi ndikuar sadopak, do të thonë, edhe një rezultat jo pozitiv për forcën politike që na propozoi, nuk mendoj që të jetë e tillë. Gjithsesi, kjo është për të vlerësuar pastaj politikisht në vijim nga ana e politikës. Mendoni që kjo ishte një sukses në vetvete, pjesëmarrja juaj në qeveri, përsa i përket uljes të tensioneve, përsa i përket rritjes monitorimit të procesit para zgjedhor, zgjedhor dhe pas zgjedhor? Nuk mund ta them nëse ishte sukses, unë mund të them që kishte anë pozitive, ndryshe nga më përpara. Kjo erdhi edhe si rezultat i ndryshimeve ligjore. Unë e kam thënë që me ndryshimet ligjore në kodin penal apo me ndryshimet në ligjin për partitë politike apo për ligjin e petjave, u realizua që të kishte një qetësi, një klimë të pastër, nuk kishte më banderola. Do të thonë sanksionet më të rënda penale realizuan atë stepjen edhe për ndalimin e një fenomeni që do të ishte edhe më i madh, do të thonë gjatë kësaj periudhe, për sa i përket përfshirjes së administratës. Kuptohet që ne nuk ishim Gestapo, po ishim ato që në një farmase informonim publikun që të ishte i kujdesshëm në sjedhjen e ti, pra të administratës, sepse do të kishte masa sanksionet të cilat pastaj nuk ishin këthim prapa. Ishim ata të cilët bëm edhe komunikimin me administratën duke ju krijuar qetësinë atyre dhe duke i konsideruar si një aset në punën që ato bëjnë, dhe ato që duhet të ishim të orientuar kryesisht tek puna dhe ushtrimi funksioneve të tyre dhe jo tek pjesëmarrja në fushat elektorale. Kështu që mund të mendoj se ka anë të saj pozitive. Jo çdo gjë vjen me një herë, nuk mund të themi kishte një sukses të papar, ishte një ndryshim, një ndryshim nga herë të tjera. Kishte pozitivitetin e saj. Po, nga përvoja që ju keni, se ju nuk keni pak përvoj, keni shumë përvoj. Edhe nga funksionet e rëndësishme që keni mbajtur në administratën e kaluar. Pra, a është një përvojë që duhet përsëritur? Pra, nëse mund të jetë Partia Demokratike në pushtet dhe të kërkojë opozitat një të njëjtën gjë. Mendoj se pra, duhet institucionalizuar, le të themi. Mendoj se një mekanizëm monitorimi duhet të ekzistojë. Nëse do të jetë me bashkëqeverisje, me përfshirje të ministrave të opozitës në 6 muajt e fundit të një qeverisje ekzistuese, apo me një mekanizëm tjetër monitorimi, do t'i takoj ekspertëve duke u referuar rastit për ta riparë dhe për ta bërë në të ardhmen në kushte... Nëse ju pyesin ju. Në kushte jo normale. Nëse ju pyesin juve, a duhet kjo përvojë të vazhdojë? Zoti Balla, mund t'ju them diçka. Kjo përvojë nuk do t'ishte e nevojshme në qoftë se administrata nuk do t'ishte politizuar. Në qoftë se sekretarët e përgjithshëm nuk do t'ishin politizuar të ushtronin të rysni mbi stafet, atëherë do të kishte më qetësi në administratë dhe administrata do të merrej vetëm me punën e saj. Në qoftë se në administratë nuk do të kishte nepotizëm, kuptohet që administrata do të merrej vetëm me punën e saj, do të funksiononte mbi bazën e cilësisë, mbi bazën e meritokracisë e tjera me radhë. Pra, pikërisht nga këto kushte jo normale ku ndollemi,
u detyruam, do të thonë forcat politike të kërkonin një mekanizëm monitorimi për sjelljen e administratës, meqense kishte informacione që administrata përdorej, që fondet buxhetore keq përdoreshin, që funksioni dhe autoriteti shtetëror përdoret për të dhënë privilegje për të mbështetur një subjekt elektoral. Pra, në qoftë se do të kishte një normalitet, nuk ishte i nevojshëm ky mekanizëm monitorues. Në kushtet e anormalitetit dhe problematikës u propozua një mekanizëm. A funksionoi mekanizmi? Por shumë arsye nuk funksionoi si duhet të funksiononte mekanizmi, sepse të jemi të vërtet, koha ishte e shkurtër. Sepse normalisht VKM-ja hyri në fuqi vetëm datën 2 qershor. Do të thotë do të ushtronte funksione ministra që kishin vetëm kabinet dhe ato të diskutueshëm, sepse pengohej nga sekretarët përgjithshëm ose nga funksionarë tjerë politik në ministri, kështu që nuk di se sa mundësi kishin këto ministra të bënin tamam punën për të monitoruar sjelljen e vërtetë të administratës. Administrata nuk është vetëm në ministri, por shtrihet në gjithë territorin, nga qendra deri në bazë. Imagjino për shembull ministri i shëndetësisë që kontrolloi një drejtor spitali në Berat, ose të kontrolloi në Tropoj ose në Kukës e në Rrah. Ju vetë çfarë do të kishit propozuar? Diçka më konkrete, themi më teknike, le të themi larg gjurmëve politike. Në radhë të parë, si duhet monitoruar një administratë problematike si e jona? Unë mendoj se duhet të ketë një bashkëveprim shumë të madh me policinë. Unë kam kërkuar që patrullat e policisë të ishin në bashkëpunim dhe bashkëveprim me ministritë përkatëse dhe me titullarët e institucioneve për të verifikuar në kohë reale një fenomen i cili po ndodhte ose të ndiqni një person të caktuar. Mendoj se vullneti është diçka shumë e rëndësishme. Në qoftë se nuk ka vullnet, gjërat edhe nuk bëhen. Dhe tjetër është depolitizimi i administratës. Pastaj, nëse do të ketë ministra të vendosur aty, nuk është, e mjaftueshme se u futën 6 ministra, sepse fundi 6 veta janë ato, por në qoftë se kanë gjithë administratën të orientuar për kundër ose pengon në këtë procedurë monitoruese, atëherë ka një problem. Pra, mendoj që gjërat duhen të bëhen reale, duhet ketë një bashkëveprim, duhet ketë vullnet, duhet ketë bashkëpunim. Dhe vetëm atëherë mund të realizohet edhe funksionimi i kësaj gjëje. Juve të keni në një opinion për bashkëqeverisën e shumë përfolur, ndërsa forcave të mëdha? Unë nuk mund ta them këtë, këtë e din forcat politike, do të thonë unë jam person që vi nga politika dhe mund të bëj vlerësime të tilla. Në fakt, ju nuk vini nga politika, zonja Mandiaj, por kur kujtoj dhe historikun tuaj, dikur i hoqë nga puna, hodhët në gjyqë, komisioni e timori famshëm për qezën dhe aty një përplasje sërisht një çështje e energjetikës, duken goxha kapërcime apo jo? Ju pyes më tepër për përjetimin tuaj personal, se si u gjendët virtualisht për krah një personit me cilin kishit pasur përballjen në shkurë. Nëse vlerësimi është se personi ishte ai që më largoi pas një shkak dhe pastaj më propozoi për zëvendës kryeministre, kështu që mendoj se është kapitulli mbyllur. Në ç'kuptim ju propozoi për zëvendës kryeministre? Do të thotë që ishte një propozim me procedurë, do të thonë tek presidenti. Kjo një farë mënyrë ishte një farë, në thoi za një hakmarrje, apo jo? Jo, jo. E përjetuat si tillë? Absolutisht, unë nuk jam person, do të thonë, hakmarrës, nuk e kam pasur kurrë atë ndjenjë, pavarësisht edhe nga historia familjare. Me gjitha të, unë erdha në vitin 2007 për të dhënë një kontribut profesional në administratë, u investova fuqishëm për të sjellë një model të ri përsa i përket bërjes së punës në sektorin që unë mbuloja. Ndoshta ka qenë edhe shpejtësi, gabime, qëllim, nuk e di ta them. Gjithsesi janë gjykatat ato të cilat vlerësojnë, domethënë çdo akt, çdo lirim nga detyra apo shkarkim. Kështu që unë mendoj që gjërat shkojnë në normalitetin me kalimin e kohës dhe çdo person merr atë. Me gjitha dhe besoj shumë e rëndësishme për një person, edhe me një si vit pasur, si që kishë ty që të fusin në të dhe të faktin që ka qenë zëvëndës kryeministri i vëndit. Qëfar do të mbani më shumë mend nga kjo përboj? Atëherë, përsa i përket si vit zoti Balla, kuptohet që është rëndësishme, ti jesh zëvëndës kryeministri i një vëndi dhe për më te, për t'i apësh kontribut në vendosin një stabiliteti, në situatë tensionuar, për të garantuar për qytetarë shqiptarë zgjedhje të lira të ndershme. Do të kisha dashur, të kisha bërë edhe më tepër në këtë drejtim, sa i takon atë rolin që na ishte dhënë gjatë kësaj periudhe.
Kuptohet që jeta ime profesionale ka qenë mes akademisë dhe gjërave të tjera në përfaqësime ligjore, pra në çështjet e avokatisë. Unë jam një ekspertë ligjore, do vazhdoj ta bëj në të ardhmen, por gjithsesi e vlerësoj edhe këtë eksperiencë, ju a thash që e konsiderova si një të mirë publike për vendin tim, që e kam për të tyrë, do më thonë për ta bërë, kur ka një ofertë edhe nga një forcë politike. Dhe për më tepër, kur e dy forcët politike bjen dhe akord bashkë që unë kisha personi për ta bërë këtë gjë. Dhe unë e vlerësoj këtë. Kështu që në këtë eksperiencë kuptohet që pozitiviteti saj ishte dinamika e punës gjatë asaj fushate elektorale. Nuk e di, kemi punuar shumë bashkë me ministrat, bashkë me drejtorin e policisë për të koordinuar veprimtarinë, bashkë me antarët e tjerë të forcës për të koordinuar gjëra, për të dhënë një produkt. Nuk e di se ja kemi realizuar qëllimet, referuar mundësive, referuar kuadrit ligjor në fuqi. Kuptohet që unë do të kisha dashur më shumë. Kuptohet unë do të kisha dashur që ajo para e cila vjen nga veprimtari e paligjshme dhe vihej në dispozicion subjekteve elektorale të ishte dikun si rast i provuar para task forcës dhe nga ne i adresuar në prokurori, më vjen keq që nuk ja dolëm. Normalisht VKM-ja përcaktonte që ishte policia e shtetit dhe drejtoria pastrimit parave që duhet raportonte raste të tilla. Unë jam çuditur që nuk ka raste të tilla, ndoshta do të ketë, duhet të ketë një koordinim më të mirë të punës në të ardhmen, duhet të ketë ndoshta një kontroll më të mirë të territorit, pikërisht për të kuptuar veprimtarinë e personave kriminal në mbështetje të subjekteve elektorale dhe që ndikojnë në shpërblerjen e votës dhe shtrembrimin e vullnetit të qytetarëve shqiptar gjatë një fushate elektorale. Gjatë zonja Mandia, në fund doja të falenderoj unë se besoj se dhe me nga shumë shikues tjerë besoj që prania juaj dhe e ministrave teknik vërtetoi një pjesë të asaj që zoti Basha tha gjatë qendrimit të çadër, se ndoshta prania e elementëve teknik në një fushatë ndezur elektorale ndikon në rritjen e besimit në rezultatin e zgjedhjeve. Faleminderit që ishit me mua sonte. Faleminderit juve. Topsori ndërkohë rikthehet të enjtë në orën 21, ku do të flasim për një tjetër debat të hapur i cili pritet mbyllet në fundjavë, atë në Partinë Demokratike. Jo se aq kush do të jetë kryetari i ri i saj, po cili do të jetë drejtimi i ri i opozitës në 4 vitet vështira në parlament. Deri atëherë nga Sokol Balla, natë e mirë. Faleminderit. Ne ishim aty për të implementuar këtë marrëveshje politike dhe për të garantuar për qytetarët shqiptar zgjedhje të lira të ndershme. Rastet e evidentuara janë të pakta krahasuar me pjesëmarrjen në fushat të administratës. Ne nuk kemi pasur lista me drejtorë të drejtorive apo punonjës se kush janë të LSI-s, PS-s, PD-us, e me rallë. Gjatë kësaj periudhe nuk është se kemi zhvilluar në bledhe qeverie. Ka pasur një mungesë transparence, mund të them, në mënyrën e bërjes së gjërave. Ministrat kanë kaluar në procedura kushtetuese sa i takon emrimit të tyre dhe kuptohet që edhe shkarkimi i këtyre ministrave do të vijë në procedurë kushtetuese.